Kjo rrug në fshatin Dobërdelan të komunës së Suharekës, e cila lidh fshatin në fjalë me fshatin Samadreq, si pas banorëve ka koqë është në këtë gjendje. Ata thonë se organet kompetente nuk kanë ndërmarë asgjë në këtë drejtim. Rruga është shumë e keqe, kur të bëhet dimën, si e borë së ngalojnë. E për ata më mundë më ndërishë. Kjo rrugë nuk diku një kilometër në pas. I lidhë dy fshatra, po i lidhë dy komuna. Nuk është rrugë për një lagje, po është një rrugë që shme thonë i lidhë dy komuna. Kryetari komunës së Suharekës, Bali Muharemaj, ka thënë se regullimi saj parashihet të filloj në vitin e ardhshëm. Kërkesë e fshatit Dobërdelan është kontë të ndërtuat rruga Kodra Trimav. Ne kemi planifikuar në bugjet, bugjeti ka kaluë për vitin e ardhshëm, është e planifikuar në kjo rrugë të regulohet. Për pos problemit me rrugë, kryetari këtij fshati Hysni Gallapeni thotë se shqetësim të madh paraqesin edhe dy shtylla elektrike pothuajse gati të rrëzuara. Po shtylla elektrike kërkesat kemi bën keq, tash presim në herë a dalin në terren me pa këtë gjendje. Para dy vite ka qenë fatkesia e një lopës si dhe kanë ngord për shkak të rrëzumës dhe ramës shtelat në tokë, e ka zonë ka qenë ty kulot, edhe s'kërmor kur framose për këtu riparimet të shtyllat tjera. Ndërsa pas raportimit në zyren e ankesave për shtyllat elektrike, banorët kanë lajmëruar ekipin e radiotelevizionit Dukagjini se KEDZ ka intervenuar me njëherë duke vendosur tri shtylla.